Policia bashkiake nga e Hëna ka nisur lirimin e hapësirave publike të bllokuara nga subjekte tregtare që operojnë përgjatë vijës bregdetare. Lajmin për mediat e ka bërë me dije drejtuesi i këtij institucioni, Vasip Çopa, i cili tregon se njoftimet janë bërë javë më parë. Nga dita e Hënë, ne kemi filluar punën për heqjen e të gjitha lodrave, objekteve, vazove, gardheve, hekurave, të cilët, rrethimeve të ndryshme, të cilët ishin bërë penges, ishin pa leje dhe u bënin penges për lëvizjen e qytetarëve dhe zënien e hapësirës publike në mënyrë të kundërligjshme. Të gjitha tabelat, muret, gardhet rrethuese, vazot e betonit apo strukturat dekorative që janë vendosur në hapësirat publike, shëtitore apo zonën e Rrërës, do të largohen sepse janë pa leje dhe kanë bllokuar hapësirat e dedikuara për pushuesit. Shëtitoria nuk është në funksion të subjekteve, por të qytetarëve, thot ai. Shëtitoria është bërë për kalimtarët, nuk është bërë për të nxjerr tavolina, karrike, pedana druni, vazo betoni apo ku diun çfarë. Kjo është bërë për t'ju vënë në dispozicion të qytetarëve, të pushuesve për të bërë xhiro të mbrëmjes dhe për të kaluar jo ta kthejmë në një treg oriental në mënyrë të paligjshme. Pjesa më problematike rezulton ajo e plazhit të vjetër që fillon nga ura e Dajlanit deri te shtëpia e pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes. Pjesa më e ngarkuar është plazhi i vjetër i Durrësit, që nga ura e Dajlanit deri tek kablicenca e Ministrisë Brendshme. Kjo është pak me ngarkesë, për vetë faktin se ka qenë bashkëplazh historik dhe aty kanë dhe më shumë përqendrim dhe abuzim nga subjektet. Në lidhje me plazhet private dhe ato publike, kreu i policisë bashkiake thotë se sapo të bëhet e qartë harta e ndarjes së tyre, nuk do të ketë tolerime për mënyrën se si do të zbatohen raportet e përcaktuara në ligj. 80% për privatin dhe 20% për plazhet publike, ndërkohë që do të vendoset edhe sinjalistika për kace. Hartat janë në proces dhe këto ditë do dalin dhe subjektet që kanë aplikuar do pajisen me kontratën nga bashkia, kështu që ne do të zbatojmë pa hezitim hartën që është emiratuar. Sa përqind i takon plazh publik dhe sa do t'i takoj plazh privat. Plazhet publike do jenë plazhe publike. Plazhet private do të ushtroj vëmendërinë e tyre si mas ligjit. Ndërmaja rruga është duke përgatitur dhe sinjalistikën e domosdoshme, tabelat edhe aty ku mungojnë, se një pjesë e madhe janë të vendosur që në sezonin e kaluar, aty kur mungojnë, do të vendosin sinjalistik me tabela për plazhet publike. E gjithë sezoni turistik do të jetë i monitoruar dhe nuk do të ketë një afat që do të përcaktojë përfundimin e lirimit të hapësirave publike përgjatë vijës bregdetare. Të gjitha ato persona, ato subjekte që vendosin në mënyrë të paligjshme, pa leje nga autoriteti i bashkisë, të beach bareve, të pedanave të ndryshme, të gardheve dekorative, të vazove prej betoni, apo çdo objekt dhe sendi tjetër, do të merren masa administrative dhe do të largohen nga ana jonë. Kjo nuk ka një afat, gjatë gjithë sezonit turistik ne do jemi në punë, me shërbimet tona,